Shuhet miqësia mes Nitës dhe Djolës, ish banorja e Big Brother VIP 2 zbulon si qëndron e vërteta. E ftuar në një emision, ish banorja Big Brother 2, Djola Dosti ka folur në lidhje me miqësinë që krijoi me banorën tjetër Nita Latifi, edhe për zërat se shoqëria e tyre është prishur. Ajo tha se të dy janë shumë të angazhuara dhe se nuk janë takuar. Djola u shpreh më tej se banorët duhet të qetësojnë gjakrat mes tyre pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Nuk jemi takuar, nuk kemi folur më me njëra tjetrën, edhe ajo ka angazhimet e veta. Unë kam më shumë angazhime se jam nën e tre fëmijëve. Bëra edhe një status para ca kohësh se më kishin përfolur dhe thash, për mua tashmë Big Brother ka mbaruar, tashmë për mua ka vetëm Business Brother. Tani, vazhdoj vetëm pjesën e punës. Ne jemi falendërues produksionit të televizionit që ka qenë një trampolin për të gjithë ne, por është e mira që të qetësojmë gjakrat, ka thënë Djola.